Opozita proteston sot poshtë zyrës së tij, po ku pritet të jetë Rama sot? Në një kohë kur opozita organizon një tjetër protestë për para godinës së kryeministrisë dhe poshtë zyrës së kreut të qeverisë Edi Rama, zhvillohet një tjetër vizitë zyrtare jashtë vendit. Pas Kroacisë, Rama i drejtohet një shteti tjetër atij të Kuvajtit. Kjo është protesta e tretë e opozitës para godinës së kryeministrisë, përmes së cilës kërkohet largimi i kryeministrit Edi Rama. Ashtu si edhe në protestën e 16 shkurtit apo 16 marsit edhe këtë herë, Rama nuk do të jetë i pranishëm në Tiranë. Ndërkohë që 1500 efektiv të policisë pritet të jenë të angazhuar në teren për mbarvajtjen e protestës. Godina e kryeministrisë nga ana tjetër është blinduar me gardë metalik për të shmangur çdo incident të mundshëm në protestë.